të dashur qytetar. Kurban Bajrami është një fest e rëndësishme në fen islame. Në këtë ditë, ne përkujtojmë sakrificën e Ibrahimit a.s. Durimin e pashembullt të Ismailit a.s. Atë kohë vetëm një fëmijë dhe dhemshurinë e nënës së tij heroike Haxhires. Kurbani na dëshmon se sakrifica, durimi dhe dhemshuria njerëzore janë punët më të pëlqyeshme të Zotit. Kush ka mundësi, le të presë kurban vetëm për hir të Zotit. E kush nuk ka, inshallah, i mundësohet sa më shpejt. Silluni mirë me njëri tjetrin, shteni dorën e vëllazërimit ndërmjet jush. Duajeni njëri tjetrin për hir të Zotit.